Kroqera Ocean Majesty ka prekur sot portin e Durrësit duke sjell 300 turistë nga vende të ndryshme, kryesisht evropiane. Kroqera është duke zhvilluar një tur njëjavor, i cili nisi me 23 shtator në Venecia të Italisë, për të ndaluar në Kotor të Malit Zi e tani në Durrës. Më pas ajo do të drejtohet Kroacisë, në disa pika të ndryshme bregdetare atje si në Dubrovnik, Ploç, Zadar dhe Split, për të përfunduar turin më 30 shtator atje ku unis në Venecia. Ky është viti i 5 që Kroqera Ocean Majesty me një kapacitet prej afro 600 shtretërish ndalet në portin e Durrësit. Kjo kroqer operohet nga kompania greke udhëtimeve turistike Majestic International Cruises, e cila ka edhe 3 kroqera të tjera në zotrim. Ajo shërben turistëve duke u ofruar paketa udhëtimi 1 ose 2 javore, kryesisht në pellgun e detit mesdhe. Ocean Majesty kishte në bord 237 turistë gjermanë, ndërkohë që pjesa tjetër janë nga Austria, Greqia, Polonia, Serbia, Rusia e të tjerë. Shumica e turistëve gjatë qëndrimit të tyre një ditor, u ndalën në qytetin e Durrësit, ku vizituan qendrat e ndryshme muzeale dhe arkeologjike, por pati edhe prej tyre që kishin zgjedhur për të vizituar Krujën apo edhe Tiranën. Gjatë këtij sezoni turistik në portin e Durrësit kanë mbërritur edhe 8 kroqera të tjera, gjë që dëshmon se Durrësi dhe bregdeti shqiptar gjithnjë e më shumë ka hyrë në hartat e paketave turistike që kompanitë të ndryshme evropiane ofrojnë. Burimet zyrtare pranë autoritetit portual të Durrësit bëjnë të ditur se ishin marrë të gjitha masat e nevojshme për të garantuar shërbimet portuale për kroqerën Ocean Majesty.